Ani është situata nuk ka ndonjë ndryshim dramatik nga ajo që ka qenë, që është e njohur deri më sot. Reagimi ovime në lidhje me reagimin që për cilën ju aludoni, ka të bëjë kryesisht me një deklaratë të kandidatit për kryetar nga radhët e BDI-së Bujar Osmanit, i cili në një TV kosovar tek një kolegja juaj gazetare në kontekstin e mburjes si funksionar apo si kryesues me OSBN, deshti të ti imputon vetvetes parti kështu poen politik për kinse mbështetjen në cilësinë e kryetarit të OSBE-s për lehtësimin apo planin e deeskalimit të raporteve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, me çka ai potencoi që e mori përsipër faktikisht, po tha që unë ta kam hartuar, jo opsia, unë, ose bëja, kam hartuar ta një plan në në pikësh. Dhe kjo që e pastaj, ajo kapsula iniciale e cila e ndjalli këtë debat në sensin që me një pastaj erdi reagimi i zëvëndësit duhet me efeksuar, i zëvëndësit qeverisë kosovare i cili e potencoi që ai plan faktikisht nuk ka qenë edhe aq pozitiv për Kosovën nga shkaku sepse në atë plan kanë qenë të përfshira pikrisht çështjet apo pikat të cilat ka insistuar Serbia, siç ishte për shembull tërheqja e forcave speciale, shkarkimi apo dorëheqja e katër kryetarëve të komunave në atë zonën veriore lart. Dhe me të nëzorën e veriut të Kosovës. Ashtu që në këtë kontekst filloj edhe debati brenda për brenda këtu në Maqedoni rreth mburje kushtimisht thënë si kryesuesi ose dhe së kandidatit për president nga ana e BDI-së, dhe në fakt reagimet janë të shumë normale. Negative, pozitive, do të humbë në këtë debat, le themi kandidati Osmani, apo jo, do të ketë kosto politike? Jo, pa tjetër që do ketë kosto politike, sepse ju e dini që sidomos ne shqiptarët e Maqedonisë në raport me Kosovën dhe veçanërisht në raport me zotin Kurti kemi një ndjesi pak të madhe, sa më të theksuar dhe në këtë sens raportet apo kritikat apo edhe sugjerimet që vinë nga zoti Kurti pa marrë parasysh për çështje të ndryshme tek ne miren me seriozitet dhe me ndjesi shumë të theksuar, ashtu që mendoj që debati i zotit Osmanit